është bo mas filmave të Albin Kurtit, kam fillun këto dy vitet e fundit, sidomos mas intervenimit për targa e tutje, ka fillu presioni ekskluziv i bashkësisë ndërkombëtare për ndaj Kosovës për asociacionin. Nuk ka qenë që ky presion i njëjtë kalumën. Dhe pse, ku pe lidhim me këto? Këtu pe lidhim se këtu qeveria Kurti ka ra krye këpot në Kurtin e Serbisë. Serbia e ka kuptu, Aleksandar Vučić e ka kuptu që Albin Kurti të intereson thjesht me metë mirë me opinionin publik të Kosovës, pra me udok hero, kështu që e ka si do si do duket hero Kurti po çesë në asociacionin. Lutem brevit ka dalë se çati po dal. Albin Kurti i ka interesuar që edhe nëse e bëj asociacionin ti bëjon krejt çta filma që me mri efektin me udok që un rezistova i bona do trazira provova me bo po smujta prit tash. Serbia duke e pa këtë sen ja ka leju në një mas caktume në disa raste. Mirë, për që ka po Serbia? E ka përdor krejt qito veprime për me u viktimizu në një nënante të partësia ndërkombëtare dhe nëndy për me e justifiku themelimin e asociacionit. Ja, pra për me e ndërtu narracionin, për me e ndërtu narracionin si pas cilit, serbët po ju ushtrohet represion dhe asociacioni është i domosdoshëm. Ja. Dhe ka pas efekt se sot, ngëni veç pak, nuk po kritikohet Serbia që peshkel marveshjen e Ohrit, që nuk për lejon, po kritikohet Kosova që se ka bua alo asociacionin, prej aleatve ton, prej aleatve ton. Dhe krejt në fund, ne përbim me tri fjall për zonjën Hajdari, besëm që është e rëndësishme me pas kujdes çfarë deklarata dhojmë. Nëse thu që 30.000 qytetarë janë të papërgjegjshëm. Kjo është në kufi me fashizëm. Jo, deklarata të tilla përgjithsuse kanë varet kush para për neve. Varet kush e vlerëson, kush e vlerëson pjesa që e vlerëson. Abdel, është shumë e rëndësishme pjesa kush e vlerëson si fashizëm. Edhe pjesa e qytetarëve shqiptar atje që nuk kanë ne ndërtimi për shkollën për fëmijët e tyre. Për qeverinë Kurti, me shku me ilustrum me kërsin e lisë sërbe që e dimë. Nëse jënë limonata, nëse jënë limonata, nëse jeni limonata për ta, nëse jeni limonata për ta, mos të shkojnë, mos të shkojnë në zonën e Afrikës, hajde si rënë deri në momentin që çito barikada. Fëmijët tona atje, mbjetën veç trutë. Fëmijët tona çfarë deklarate bëni? Fëmijët tona deklarate bëni. Fa i është tërheq vretja Serbisë, fa i është tërheq vretja Serbisë, çfarë vretja Serbisë? Jo, absolutisht. Fa i është tërheq vretja Serbisë, mos e bëj zhurmuzin tani, mos e bëj zhurmuzin tani. Ai dëgjoi tani se pat zona Fatime, ai reagim bëjte. Punit që është fashizëm që ndalohet qytetarëve shqiptarë këthimi në shtëpit e tyre. Mora ajo po se po po kjo nuk nashë dhe të neve, nuk po fashista si ata, t'lutem. Absolutisht, po kjo ty të bëmë me lëftu për të drejta të tua edhe për shkrimin e sovranitetit në vendin tërë. Ti bëdëm e t'njëtë monerë, të dhe më po fashista dhe ti për shka që ata e më po fashista. E konsideroj diko që i pengon një ndërtimi një objektit, një shkulle për fëmijët shqiptar, të cilët që 23 vjetë mësun në kontinjerë. Mbron drejtën e qytetarëve atje, drejtën e qytetarëve me qytetarëve atje dhe mbron me një platformë me legitimitetin. Edhe ne jemi angazhuar që atje të ketë zgjedhje të lira dhe demokratike dhe të qeta në cilat mundin me marrë pjesë të gjithë qytetarët për pasave. Mos bëni më rajgore, mos bëni më rajgore se zgjedhje që i ka bojt Serbia në Kosovë. Edhe pajtimi me nënshtrimin, ndaj një subjektit politik me prirje kriminale, ne me nuk nga bo fajtuar. Kështu janë këto zgjedhje? Nuk po thëmë që janë. Vishë nuk zgjidhët problemi politik me polici. Dhe tendenza, tendenza për ta... Nuk mund është me polici, se është problem politik. Nëse e zgjidhët problem me polici... A e njëki me polici, a dhe mëse së shtetë demokratik, a nuk ja cëllon së drejta të përgjë. O, zotni, ti është asë nuk buhësh. Në shka e shkel kushtetutën e në Belgjike ka në tani, asë nuk buhësh. Jena të fol, jena të jena të folë për dhjetra mira njerë. A din cili kish me qenë fashizëm? Fashizëm kish me qenë nëse ti në mësane. Fashizëm kish me qenë nëse ti në mësane. Se ime duke folë 3-4 vetë një jetë në kohë. Po prashë, mas të më zbëni ajgare. Dhe në fund nuk e zhjith asë me polici, më sarani. Në barikadën e parë për më të rhekë. Këtë pedim për saj krejtë. Qështë më të rhekë, për ti ke thonë së më të rhekë, pas herën e kalume. U të rrepëm vetëm kur Kurti fa, unë të rrishem nga vendimi për tardat. Kur e liraj Serbin e arrestum, po edhe u të rrhesh për vendimi për tardat. Më zbëni ajgare. Barikadat, barikadat kusht e kam pas,
faktin që u arrestuni sërb. Mm-hmm. Dhe u bënën barikadat. Qeveria e liron sërbin. Kjo i bjen që barikadat kanë pas sukses. Një pyetje për frashërin. Një pyetje për frashërin. Me që po insiston.